Po, është thelbësore këtu. Dhe sidomos kur vjen fjala për politikën botërore, Europa duhet hedh hapin e mëtejshëm. Dhe naturisht ju, Kryeministri Rama, keni avokatuar për vendin tuaj për antarësimin në BE. Më kujtohet 2 vjet më parë ju intervistova për zërimin evropian dhe zërimin e Ballkanit për të bërë. Dhe tha diçka shumë të bukur dhe ju citoj shpesh për këtë, që jeni tragjikisht optimist për të ardhmen e Ballkanit Perëndimor. Zërimi është një çështje e madhe, madhore. Po si jeni një vend i BE-s, por jeni një vend evropian. Së paku, këtë fakt nuk e vendosen dot në Bruxelles. Ne jemi europian, absolutisht, po jeni një vend europian. Kjo nuk vendoset në Bruxelles, së paku. Kjo është e sigurt. Kam, si do qoftë, një qasje pak sa ndryshe nga jo e Aleksandrit, për atë që ishte promovuesi më i madh i zgjerimit gjatë 2 viteve të fundit. Ka qenë Emanueli, ka qenë Vladimiri, dhe ky është optimizmi tragjik, për fat të keq, sepse Europës i duhej Vladimiri të sulmonte Ukrainën, që të mos ta merrte më të mirëqen, që Ballkani Perëndimor është aty, edhe mjafton të thuash, dëgjoni, një ditë horizonti blu do të jetë juaj, por për momentin na duhet bëjmë ca gjëra të tjera dhe ju duhet të kuptoni që kjo është e bazuar në merit. Po a është e bazuar vërtet në merit? Nuk jam i sigurt. Nga ana tjetër, zgjerimi nën kupton të zgjerohesh. Ukraina po është zgjerim, por Ballkani Perëndimor është këtu. Pra nuk është zgjerim, është praktikisht bashkim. Praktikisht shërbem për të kuptuar se nuk ka kuptim që diçka këtu brenda të shkëputet nga organizmi, sepse pastaj mund të bëhet burim infeksioni shumë të madh. Kur vjen fjala për Shqipërinë, ne jemi europianë, ne jemi në mënyrë kokëfort të dashuruar me Europën dhe nuk pranojmë jo për përgjigje. Ne do të jemi me Bashkimin Evropian deri në fund, ashtu siç qëmë me Stalinin deri në fund. Edhe kur rusët vendosën që të lanin duart me Stalinin, ne ishim prapë me të. Ne do të jemi me Bashkimin Evropian edhe kur Bashkimi Evropian të zhduket. Do të ftojmë të gjithë që të rinisin nga Shqipëria dhe të rindërtojnë një Bashkim tjetër Evropian. Çfarë duhet të them është se jemi besnik. E jo vetëm kaq, por nuk ka shans që aktorët e tjerë si Rusia të na ndryshojnë mendjen. Po nuk është e njëjta gjë në rajon. Rajoni është një hapësirë ku Rusia ka shumë influencë. Por para sa të jetë shumë vonë, duhet që disa gjëra të bëjmë ndryshe. Dhe më duhet të them që ka disa gjëra që kanë nisur të bëhen ndryshe, duke nisur nga plani i rritjes, i cili është diçka e re në historinë e integrimit. Për vendet që nuk janë anëtare, u jepet shans të nisin të integrohen në tregun e përbashkët, të nisin të integrohen në pjesë të tjera dhe të gjithë organizmit neurotik të Europës. Kjo është shumë shumë e mirë. Nga ana tjetër, të ndodhe dhe më shpejt, sepse, le ta themi, problemi më i madh në fund të fundit është të bindësh opinionin publik në të gjithë Europën që ne po pranojmë shqiptarë, dhe kjo nuk është e lehtë, edhe pse do të ishte shkëlqyer për Europën që të kishte Shqipërinë. Por ju garantoj që nuk është e lehtë. Është më e lehtë tani, shumë më e lehtë, por nuk nën kupton që do të vazhdoj të jetë kështu pas 2, 3, 4 vitesh, sepse gjërat nuk ndryshojnë prapë. Është shumë e rëndësishme eksistoj që të krijohen kushtet që sidoqoftë pjesëtarët e Ballkanit Perëndimor të jenë shumë të integruar edhe politikisht në Europë pa qenë anëtarë. Për shembull, çfarë kuptimi ka European security policy
Të kemi European Interior Ministers being together without having the Western Balkans. Së bashku mbledhje të ministrave përgjegjës për sigurinë apo të politikën e brendshme të Ballkanit pa pasur pjesë Ballkanit Perëndimor, çfarë kuptimi ka të mos shkëmbehen të njëjtat dhëna. Po flasim për krimin organizuar, për terrorizmin, gjitha këto gjëra ata e kanë krijuar bashkimin e tyre europian tashmë. Punojnë pa piketa, pa veto, pa procese bazuar në merit, asgjë, janë shumë të integruar. Punojnë në nivel ndërkombëtar, janë shumë të shpejt, kështu që për të përballur me ta, na duhet që të kemi të njëjtin ritëm në të kundër. Koha e shkëmbimit të informacionit për zhvillimin e një operacioni when the others have already acted, so in that sense I believe that there is much more that can be done, but again, and I think the timing, as Alexander Stubb was very favorable at that, whatever they do, we're not going to give up our love for them. So they have to be clear on that, there's no chance, but the Western Balkans should not be taken for granted, because this is my... For certain, and I think that message is heard loud and clear in other European capitals, certainly as everybody here pointed out.